sot vendosëm si grave, si nëna, të respektojmë kompleksin memorial nëna shqiptare këtu në Zajas të komunës së Kërçovës. Kemi mysafire nga të gjitha qytetet e Maqedonisë, na kanë nderuar me prezencën e tyre dhe vendosëm në këto ditë të fushatës parazgjedhore të jemi këtu për të kaluar një ditë pak më ndryshe, për të respektuar këtë kompleks, pasi që nëna shqiptare është simboli i vuajtjes dhe sakrificës tonë, është simboli qëndresës dhe guximit, është simboli paqes dhe mirësisë. Mendoj se e kaluam të gjitha së bashku, ishte një moment i mirë pritur nga të gjitha forumet e gruas, nga të gjitha qytetet e Maqedonisë dhe besoj se kjo ishte një mundësi që të takohemi, të bisedojmë dhe të njoftohemi më së miri njëra me tjetrën.